7 gushti do të konsiderohet si data zyrtare e nisjes së punës të bashkiakëve dhe këshillave që rezultuan fitues nga zgjedhjet e 14 majit. Komisioni Rregullator ka miratuar tabelat përfundimtare të rezultateve. Vendimi do t'i shërbejë presidentit si afat për llogaritjen e datës së votimeve të 4 viteve të ardhshme. Data e miratimit të tij për dekretimin nga ana e Presidentit të Republikës të zgjedhjeve të ardhshme për organet qeverisjes vendore. Por po ashtu, Komisioni ka lexuar edhe votat e marra për këshilltarët, që do të jenë pika nga ku do të llogaritet fondi që do të marrë secila parti dhe koalicion. Partia Socialiste e Shqipërisë 579.625 ose 43.11% të votave. Bashk fitojmë 227.883 ose 18.24%, Partia Demokratike 103.723 ose 7.71%, Partia Socialdemokrate 86.283 ose 6.22%. Prej 61 bashkive në Rrogozhin uri përsëritën zgjedhjet, ndërsa në Himar Fredi Beleri nuk ka mundur të nisë detyrën për shkak se gjendet në burg me akuzën e blerjes së votave. Tashmë pritet të nisë gjykimi ndaj tij. Nga ana tjetër, opozita nuk i ka njohur rezultatet, duke akuzuar për shkelje të ligjit.